Thot, subhanallah, në fillim nuk kisha, thot, dhe një ambicje për të bërë diçka. Por subhanallah, thot, kur donë Allahu, men yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, ashtu siç ka thonë pejgamberi sa kujna Allahu ja don të mirën, nuk ka thonë jep pasuri, nuk i ka thonë e bën mbret, e bën ministë, çka ka thonë yufaqihu fi din, ja bën ta kupton fen. Thot subhanallah, në fillim isha njëri i cili lexojsha romane. Thot mu bue dashur të lexoj romane të huaja, gjuhën angleze që ishin të përkthime në gjuhën arabe. Pastaj lektyra deri sa arrita ta lexoj disa romane të cilët ishtin në origjin në gjuhën arabe. Deri sa thot një dit shkova tek një xhami e madhe e Emeviteve, ta fali namazin e ikindijës, duke dartë në xhami, thot më kujtohet si kur sot një njeri nga Egjipti, egjiptian me origjin, thot për balë xhamis i kishte hapur librat, revistat të ndryshme, dhe thot i shqipte. Kur u afrova, thot ati, pash më ranë dorë, thot, një revist, e cila ishte revista El Menar. El Menar ishte një revist prej revistave të cilët shkruanin tematik islam. Ishte drejtor i asoj gazetës një djetar i njohur i Egjiptit, Rashid Rida. Thot, kishte shkruar në këtë revist, pra një shkrim që fliste për vlerën e librit e Imam Ghazaliut, që është Ihya Ulumuddin. Por në fund udhëzoi dhe tregon se kushdo që të përfiton me libër të recenzuar të haditheve, pra të shkencës të hadithit, e ka shkruajtur një dietar i njohur, Hafid al-Iraqi. E thot, kur shkova, thot, me bleket librin, ki libri ishtë 4 vëllime. E isha i varfër, nuk kisha mundësi me bleket librin. Shkova në bibliotek, shikoni nga ambicia e lartë, nga dashuria e leximit dhe mësimit, s'pari her që po takohet me një libër, thot, më lanë traqe, thash, subhanallah, qfar hikmeti, po shkon për i këshirë zingjirat filoni, për e qëtë këtë hadithin daif. Filoni për filoni, për e qëtë këtë hadithin sahih. Tha subhanallah, shumë mhirin zemën, kjo ishte piknisja për të njës me kërku diturri. Edhe të kur shkova, e parë se ishte qmimi shumë i nalt, atër nuk ishmi t'holla, thot për e mora me qira, për disa dit. Edhe nga dëshira kër e ledzova e parë që e ka ledzu për një kohë shumë qkurt. Edhe thot, kjo ishte libri i parë ku i kishte mbledh fletat dhe kishte shkrujtën këtë libër komplet në fleta. Që ta ketë në kopje për veti se nuk ka mundësi, do më thonë ta blej. Saf, a i dini 4 vëllime i kishen 2.012 faqe. Pra i ka shkrujt me dorën edhe. Kjo ishte hera e parë që i shfilu me shkrujt. Edhe njëhën, do më thonë hoxha, i kishte shkrimin shumë të mirë, që i kalbani ishte i njohur me bukur shkrimin e ti, gjuhës arabe. Thot e shkujti këtë libër nga dëshurie e madhe që kisha për kërkimin e diturijës. Pastaj shekhi filloj të ledzojnë shumë libra dhe ju bo e dashur shkenca e hadithit. Pra transmitusi, zingjirt, ku është zingjiri dopt, a është zingjiri lidht, a është hadithi i vërtet, a ku nuk është hadithi i vërtet, thot filloj më bo e dashur shkenca e hadithit. Thot duke ledzu shumë, thot, diturin e hadithit, fillova të kap në për suneti dhe fillova të këfjellna dhe të asho se qka është ajo e cila njerëzit ishin të kapur për medhebri shumë që ishte fanatik medhebor, që ishin shumë fanatik të në medhebit. Thot dhe fillova të distancojnë nga shumë fjallët e medhebëve, ku normal nuk ishin të bazuara në hadithe, apo ishin hadithet e dopta, apo nuk ishin argumente për ato qështje.